17 nëntor në stadiumin Fadil Bukri, Kosova do ta presë ekipin e Anglisë ku do të zhvillojë ndeshjen e radhës. Dje ka filluar edhe shitja e biletave për këtë ndeshje, mirë po ende pa filluar shitja e tyre, është bllokuar faqja online tix.pikap e cila merret me shitjen e biletave dhe një pjesë e madhe e qytetarëve janë ndarë të pakënaqur, ndërsa një pjesë tjetër që ka arritur të siguroj biletat tashmë kanë filluar të shesin në tregun e zi. Qytetarët të cilët nuk kanë arritur të sigurojnë biletat për ndeshjen Kosovë-Angli, ankohen se po u bëhet padrejtësi. Duhet mu hetu kjo rast, duhet jenë organit kompetente, që duhet mu marrë me këtë sa. Une kom him, kom këshë për bileta, po kone blokune, të nditën e po. Asë njerë s'ka po. Unë personalisht nuk kom që ku për me ble një bilet, mi po vloj jam ka tentu me ble, po faqa ku më në të njeri ju për me ble bilet, nuk kam mujtë përshka këse nuk kam. Kom këshirë, po s'kam mujtë me sigurus edhe u kon një eksperienca e keqe, se që shëti një serveri ka dështu fill masi ja ke njës njërës, masi u hapë, edhe zdija ka mujtë kush me ble bileta, ose janë kondo njërës caktum që kanë mujtë me hi, që u bozdi. Një përqindje e vogël e atyre që kanë arritur të sigurojnë biletat për këtë ndeshje, tashmë i kanë hedhur në faqe të ndryshme në internet duke i shitur me çmime që te i kalojnë suazat e normales, por ka edhe qytetarë të cilët përcaktohen që edhe në këtë mënyrë ta blejnë biletën. Ma më rëndë që e kisha ble jo online, po kështë në përdur se ma shumë po biletat në përdur se online. Nga ana tjetër, kompania që merret me shitjen e biletave të ndeshjeve të Kosovës, tix.pikap, bllokimin e sistemit e arsyeton me ndërhyrjen e hakerëve në faqen e tyre për përfitime të tyre. Tix.pikap ka qenë cak i disa sulmeve të koordinuara kibernetike me qëllim të pengesës së shitjes së biletave online, për të cilën tashmë janë ftuar organet kompetente për hetim. Stafi ynë ka punuar pa ndërprerje në 24 orët e fundit për të evituar këto sulme, të cilat janë të koordinuara dhe i shërbejnë vetëm një grupi të ngushtë të personave keqdashës. Prokuroria e shtetit të Kosovës bëri të ditur se tashmë kanë filluar hetimet për shitjen e biletave për ndeshjet e futbolistëve të Kosovës. Prokuroria e shtetit ka autorizuar njësit përkatëse të policisë të Kosovës në mënyrë që të verifikohen dyshimet e ngritura, si dhe për grumbullimin e të gjitha informatave lidhur me shitjen e biletave online për ndeshjen futbolistike të Kosovës me Anglinë. Prokuroria e shtetit kishte filluar hetimet edhe lidhur me shitjen e biletave online për ndeshjen e mëparshme Kosovë-Malin e Zi. Këto hetime kishin nisur nga 15 tetori i këtij viti, por prokuroria e shtetit njoftoi se këto hetime janë duke vazhduar.